ketë kontestime nga kandidatët larg? Po filloj me nota pozitive, siç thatë, po përfundojmë proces të rëndësishëm dhe kemi atë ndjenjën e lehtësimit që kanë gjithë ata që përfshihen në punë të tilla. Le ta gëzojmë për pak çaste. Shpresoj që nuk do ketë ankime nga kandidatët. Procesi i vlerësimit ka qenë me të vërtetë shumë profesional, aritmetikor në llogaritë e fundit, secili antar pati mundësinë të shprehë bullnetin e vet, edhe diskrecionin e vet, pra lirinë e vet të gjykimit. Këto kushte edhe ligji parashikon mundësi shumë kufizuar për ankimin, që kanë të bëjnë kryesisht me gabime teknike në vlerësim. Kështu që besoj dhe shpresoj që nuk do kemi ankime, sidoqoftë nuk. Në atë sa është afati zoti Ibrahimi për të bërë ankimin brenda sa ditësh? Nga 3 ditësh nga dita e sotme. Zoti Ibrahimi, ju quaj duhet një proces të mbyllur dhe tashmë i takon kuvendit për të miratuar emrin e prokurorit përgjithshëm. Nëse do të vënoj dhe nuk do të ketë vullnet politik, çfarë do të ndodh? Po, unë besoj që ne me këtë proces dham një shembull, me cilin shpresoj që i përgjigjemi edhe skepticizmit edhe dyshimeve që me drejt ose pa drejt dikush mund ta ketë në lidhje me punën e këshillit. Edhe ky shembull patjetër që duhet mbahet parasysh edhe nga kuvendi. Kuvendi ka kompetencën kushtetuese që zgjidhet secilin prej 3 kandidatëve, edhe të tretin në rast se dëshiron kuvendi. Sidoqoftë, besoj që në frymën e reformës, e cila i mëshon fort meritokracisë, i mëshon fort depolitizimit në procesin e përzgjedhjes së antarëve dhe drejtuesve të organeve të sistemit të drejtësisë, edhe kuvendi shpresoj që do të marrë parasysh pozicionin e Këshillit lart prokurorisë, do votoj atë që ne renditëm të parë. Me 14 ditë zoti Ibrahimi, antarët e Këshillit nuk është në dorën tonë, është në dorën e kuvendit, megjithatë nuk shoh një arsye për më dyshe për kuvendin. Antarët e Këshillit lart të prokurorisë kanë votuar nominalisht secili prej tyre secilin kandidat. Në fakt ju na bët me dije vetëm totalin e pikëve që kanë grumbulluar kandidatët për të bërë renditjen. Në fakt a nuk do të ishte udhës që ju të na bënit me dije mënyrën se si kanë votuar të gjithë antarët e Këshillit? Kjo për thënë që në momentet caktuar mund të ketë subjektivizma, por duke u publikuar vlerësimi tyre mund të frenojë në një farë mënyrë këtë abuzimin që mund të bëhet? Unë ende nuk e di se si kanë votuar antarët e Këshillit, edhe unë di po ai sa ju në këtë çast, padyshim që antarët e Këshillit kanë të drejtën ligjore që të votojnë siç e mendojnë ata. Kështu që janë pak të ndyshe me thënë drejtën nëse duhet bërë publik mënyra se si ka votuar secili, sepse nga ana tjetër është vërtet që secili duhet përballet me përgjegjësinë e vendimit të tij. Por për sa kohë që kuadër të transparencës. Për sa kohë që ky ushtrim përgjegjësisht ushtrohet brenda atij marxhi gjykimi që jep ligjit, gjithë antarët janë në drejtën e tyre që ta ushtrojnë këtë diskrecion, dhe ata e kanë ushtruar. Unë mendoj që ka të mira dhe të këqija në publikimin e akteve individuale të votimit nga ana e antarëve. Është një vendim që doja rezervoj Këshillit dhe jo vetes time. Zoti Ibrahimi, ju do doni ta zgjidhnit ju apo parlamenti, dhe në rast se parlamenti zgjedh të dytin ose të tretin, do të bashkëpunonit ju si KLB me prokurorin e ardhshëm, jo të parin? Po kjo nuk është çështje dëshire, kjo është çështje ligji. Ligji parashikon që prokurorin e përgjithshëm të Republikës e zgjedh parlamenti, jo Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Në këto kushte, ligji është ai që duhet mbajtur parasysh, padyshim që ne do bashkëpunojmë po aq mirë me këdo, me secilin prej tyre. Ata janë që të 3 kandidatë të vlefshëm. Unë ja u thash të gjithëve dje që i falenderova të gjithë për praninë e tyre në garë dhe ju thash ju na e bëni të lehtë, na jepni mundësinë që ne zgjidhemi prokuror të mirë. Dhe besoj që në këto kushte nuk duhet të vështirë për ne që të bashkëpunojmë me secilin. Ne padyshim që shpresojmë që kuvendi do ndjek logjikën tonë, sepse jemi ne ata që i vlerësojmë nga ana profesionale, kuvendi ka marxhin e vet të gjykimit që është politik. Faleminderit.